Prezidenti i Serbisë mund të shpallë Kosovën një territor të pushtuar. Kështu raportojnë mediat e shumta në Beograd lidhur me konferencën që do të mbajë Aleksandar Vučić të premte në orat 18:00. Tanas, Pravda, versioni ballkanik Russia Today dhe mediat e tjera serbe duke cituar burime pranë leadershipit shtetëror serb, theksojnë se ky opsion është mes atyre që po shqyrtohen nga Vučić. Në tavolinë është opsioni i shpalljes së okupimit të një pjese të territorit të Republikës së Serbisë, që sjell pasoja të shumta duke përfshirë përgatitje për kthimin në zonat e okupuara për shkak të terrorit me cilin po përballet populli në Kosovë dhe Metohi prej vitesh dhe që është përshkallëzuar ditëve të fundit, raportojnë mediat serbe. Sipas mediave në Beograd, ambasadori serb në Podgoricë ka atakuar kryetarin e Kuvendit të Malit të Zi për t'ia treguar kërkesat e Vučićit. Me 6 kushteve që Serbia mund të prezantojë ndaj Kosovës, pritet që të jetë organizimi i zgjedhjeve në komunat në veri, kthimi i 700 ish policëve të komunitetit serb në detyrë, formimi i asociacionit, si dhe lirimi i të gjithë serbëve të arrestuar, të cilët siç pretendohen janë arrestuar për arsye politike. Gjithashtu, një ndër kërkesat është dhe heqja ndalimit të hyrjes së produkteve nga Serbia.